Ambasadori i Austrisë Johan Sattler shpreson për arritjen e një marrëveshje politike në Shqipëri edhe në momentin e fundit. Një vizitë të zhvilluar në Shkodër, ai theksoi se kriza në vend është më e fortë, ndaj kërkoi prej partive që të tërhiqen nga qëndrimet radikale. Kriza është më e thellë se erët e shkuara, nuk duhet të shkurajoheni, mos rrini vetëm duke u ankuar. Kriza aktuale mund t'u japë kohë të reflektoni për sistemin. Besoj që kanë akoma kohë për të bërë bashkë dhe duhet përdorur koha deri në momentin e fundit për ta zgjidhur, sepse është nxehur shumë situata dhe ka patur incidente sidomos në veri dhe nuk duhet të shkohet kështu deri në fund për të parë se çfarë duhet të ndodhë. I them të dyja palëve që të bëjnë hapa prapa në këtë aspekt, në mënyrë që të mos ketë situatë më të rëndë. Megjithatë, ai dënon protestat e dhunshme dhe djegjen e KZZ-ve, ndërsa theksoi se nëse politikanët shqiptar do të kërkojnë ndihmë, ndërkombëtarët do t'u japin atë. Ajo që ndodhi në Shkodër, Bajram Curri e qytetet e tjera është një fatkeqësi e vërtet. Personat me mendësi demokratike nuk djegin shkolla, nuk shkatrojnë, përkundrazi, janë krejt diçka tjetër. I pyetur për përgjimet në Durrës dhe Dibër ku flitet për blerje të votave, ai shpreh se duhen pritur vendimet e gjykatës. Apes can be real if there is criminal. Përgjimet mund të jenë të sakta dhe nëse ka përbërje kriminale duhet të konfirmohet. Nuk e di nëse e keni ndjekur në Austri për një video që tronditi vendin, edhe nëse ka diçka duhet gjykuar nga gjykatat, edhe këtu shpresa e madhe është tek drejtësia. Vettingu është gjithashtu duke u zhvilluar dhe duhet i marrim hap pas hapi. Dhe duhet ta nisim nga sistemi gjyqësor. Reforma në drejtësi është shumë e rëndësishme. Ambasadori thotë se situata për zgjedhjen në 30 qershor mund të zhbllokohet, por nënvizon se duhet të veprohet më njëherë.